Dy qenë jetonin në një shtëpi. Një i madh dhe një i vogël. Qeni i madh ishte i zi. Emri i tij ishte Bubi. Qeni i vogël ishte i bardhë. Emri i tij ishte Skizi. Bubi në bishtin e tij të zi kishte një njollë të madhe të bardhë. Ndërsa Skizi në bishtin e tij të shkurtër kishte një njollë të vogël të zezë. Bubi kishte veshë të gjatë, ndërsa Skizi kishte veshë të shkurtër. Qenët nuk I ngjanin asnjë qeni tjetër. Ndoshta për këtë arsye kishin emra kaq të çuditshëm. Kur luanin me njëri tjetrin, Bubi hidhej mbi Skizin, ndërsa Skizi fshihej ndër Bubin. Kur qenët shkonin në shëtitje në përpyll, Bubi fshihej mes drunjave, ndërsa Skizi fshihej në barë. Po ta shihnin ndonjë ari në pyll, Bubi e ndiqte pas. E nëse nuhatnin ndonjë strofull dhelpre në pyll, Skizi futej në të dhe e shtynte dhelprën jashtë. Natën, Bubi flinte në një qelim të madh ngjyra, ndërsa Skizi flinte pranë tij në një jastëk të vogël ngjyra. Kur bënte shumë ftohtë, qenët strukeshin njëri me tjetrin dhe ngroheshin nga fryma e njëri tjetrit. Bubi çdo ditë brente një kockë të madhe në pjatën e tij të madhe, ndërsa Skizi hante një copë të vogël mishi në pjatën e tij të vogël. Dy qenët ishin shok shumë të mirë. Por një ditë ndodhi diçka e tmerrshme. Skizi e vodhi kockën e shishme nga pjata e Bubit. Bubi u befasua. U zemrua po ashtu, e kafshoi Skizin në vesh. Skizi, qao që qao. Britma e tij u dëgjua në për tërë shtëpinë. Bubi t'i erdhi keq për Skizin, por ende ishte I zemruar. Atë natë ra të flej larg Skizit. Të nesërmen Bubi dhe Skizi nuk luajtën në bar. Nuk shkuan as në pyll. Skizi nuk fshihej përfundi Bubit, e as Bubi nuk hidhej përmbi Skizin. Sa të pikëlluar që ishin. Pa pritmas, Bubi e shtyu pjatën me kockën e shishme ka Skizi. Ai e tundi bishtin I kënaqur. Bubi u hodh përmbi Skizin dhe e tundi bishtin gjithashtu. Pse? Sepse çdo qen në këtë botë, I madh ose I vogël, I zi ose I bardhë, me bisht të gjatë ose të shkurtër, ka nevojë për shok. Dhe kështu, Bubi I madh I zi dhe Skizi I vogël I bardhë nxituan e dolën përsëri në pyll dhe luajtën së bashku gjatë gjithë ditën, si më parë.